Pas sherrit me Arbenitën, atakohet Fero me të bijën. Bashkëtesa mes Feros dhe Arbenitës mori fund, ndaj dhe modelja mori me vete dhe vajzën e saj, Ninën, pasi reperi e dhunoi partnerë dhe e kërcënoi me jetë. Pas kësaj modelja me anë të një video e konfirmoi se është në proces divorci me reperin. Por Nina, vajza e tyre, a është takuar me të jatin dhe ky i fundit që laqi din? Ky ka qenë kurioze e shumë personave dhe vetë Fero së fundi ka treguar se është takuar me të voglën e tij. Çika e babit duke u fal, ka thënë ai ndër të tjera. Pak ditë më parë reperi konfirmoi edhe largimin e tij nga muzika. Për këtë gjë e ka bërë disa herë, ndaj nuk e dim nëse ky është një vendim definitiv i tij apo jo.